nuk po kërkoj lirin, nuk po kërkoj falje, nuk po kërkoj tolerim, as zbutje, veç po kërkoj me ditë, me zbardh rastin, se unë jam i vrarë në këtë rast. Vrasja e tina ka qenë me qëllim që njëti ta tregon forcën, duke pas parasysh se njëti gëzon një popularitet jashtëzakonshëm, kanë njihet si Cobra King. Si që të veç aty du me folë veç për balë juve. Po, hajde. Nëza, mos të ngotë se të do të me shku këtë shka folë. Krejt. Nderu më trupi gjykus, unë di Bran Hoxhaj, në pika shkurta po i preki sa do pak, po filloj me dëshmitarët nga Shqipëria. Prokuroria ja fali besimin dy personave që nga fjala parë kanë deklaruar që nuk kemi përdorur alkool fare atë natë. Dhe nga dëshmit, personat në fjalë, para se të vinë të lokali jam, kanë qenë të biçashia. Dhe shifet qartë, ndoshta dhe i keni ju se gjykatësia Violeta e ka bërë pyetjen, qa keni konsumu, tha, të biçashia. Kur personat kanë tregu që ata kanë pi 2 litre grigos, është një ndër alkoolet më të fortë, dhe prej aty kanë shku te lokali. Dhe kur ja boni pyetjen gjykatësia, tha tjetër kun tha keni pi, edhe ja përmeni biçashin, i nderumi gjykatës është tonë këtu, ndoshta i kujtohet krejt se vetëm ky është tonë, ju tjerë nuk keni konë asnjë. Po. A tha po, vetëm 1 litre tha e kemi pi. Dhe më thonë, prap veç 1 litre ka thonë. Aty mund të vërtetoni edhe ju vetë, se që është. Prap e kanë kundërshtu që edhe në Cobra City nuk kanë përdorur alkool. Edhe dëshmitarët, njëna prej punëtorëve që është po në tavolinë me ta ulët, e ka dëshmu që sa herë është porosit për ta, është porosit edhe për ata të tretë. Dhe njëri prej tyne, kur kanë ardhur këtu pas 3 muaje në gjykatë, tha unë jam konë të folë në telefon, tha nuk më konsumu alkohol, tha unë jam konë të folë me grua në telefon, dhe tjetri, një kohë shumë të shkurt, tha po kemi pi krejt. Dhe kanë thonë që sherri pas ka fillu për faktur, kur unë stafit tëm, si që është Arbeni, është më i vjetri aty edhe është konë menaxherët për gjecë aty. Dhe kamarierave, unë ja u kum ndalu, këtu i keni të 2 kamarierave, ja kum ndalu që ju nuk guxoni me bo problem për fakturë, merrni fakturën dhe e çoni Benit. Del Beni fol me ta. Dhe tash sipas atyre, po zom që ata e kanë thonë të vërtetën. Jo këta këtu. E nderuar gjykatës se Violeta ja boni një pyetje. Më kujtohet se ata dëshmuan tha që Jesmir Badalli dhe Rolandi kanë pasa pistoleta. Nëse i kujtohet edhe gjykatësit është tonë këtu. Po, ukri, në rregull, i kërkoj falje. Ata dëshmuan se këta të 2 kanë pas... Po, veç, janë, po, bravo, më falje. është konë, tha, këto 2 persona tha janë konë me pistoleta. Tha na nga Afrika, tha, kemi dashta gjithçka që kum pas në xhep, kum dash me qip, tha se jëm frigu, tha se po mbrasin. Dhe ndërumja gjykatësi i tha, a ju kanë leju, tha me dalë, tha për lokalit. Tha po. A jeni konë shnosh e krejt në rregull, tha keni hybe? Po, tha kemi hybe në kerta, të tretë. Këta personat që kanë frigu nga pistoletat, këta, sipas gjykatës, unë këtu e kom marrë vesh, këta kanë kthy prapë edhe njerë pas kanë një lokal. Këta të frikzumit që pas kanë dash me ik pi fakturës. Domethënë edhe pse se kanë pagu fakturën, këta që thanë jemi friksu, këta s'ko kanë friksu. Domethënë këta i pas kanë lënë të lirë për medalë, edhe pse s'kan pagu fakturë, si pas ka vrarë kërkush, i pas kanë dhënë mundësinë me hyj në ket. A mund të dikush me mas figu që kanë kthy për zyti?
Pse janë kthy pra? Në kokën ata personat e parë që janë frigu, dhe deklarata aty në është thonë që sharake, a jemi kthy me marjakna. Kur vetë personat kanë emëruar që e kanë deklaruar që na gjithçka që kemi pas, jemi konë gjendje, mi thonë, tha veç me ndalon me ik. Po këta persona ju ka leju tash, pasi kanë ra njerëz, e kanë thy lokalin, dhe prap kanë dalë jashtë, prap kërkush nuk i ka prek. Dhe pas kanë hyrë në vetur dhe pas kanë ne, sipas atyne kemi qëndruar thanë vetur. Prap si pas kanë nguc kush. Prap si pas ka vra kush. E pas kanë pas mundsinë për me ik. Se kanë dëshmu që një kohë gjatë kemi nejtë për mi 10 minuta, 15 minuta në parking, dhe më thonë kërkush s'pas ka dalë as mi vra, as mi rre, as kur gjonë ata jenë konë në makinë. Çuditërisht i nderumi gjykatës, të dy, ata që kanë pas me ardhë me deklaru, prej Kukësit, të dy dëshmitarët vinë me të njëjtën vetur. Bëjnë 2 orë gjysë rrugë dhe vinë deri në Prishtinë me të njëjtën vetur. Kur të dytë kanë për të njëjtën çështje kanë pas marrë me deklaru. Dhe po vazhdojmë tash me dëshmimin e të parit. Prokurori, se i ndru shumë prokurori që është konë në të ngjarje i thotë ktheu dhe shive cili është Dibran Hoxha, për një person që e njohin këtë shqiptaria. Edhe ai e ka dëshmu tash të punë, sa unë si ka thonë ktheu cili është Kobra, Dibran Hoxha. Dhe ai e drejton dorën ka unë. Dhe e pyetin a ke njohur më herë Dibran Hoxha? Po më tha, këtë person tha njohin kreta, këtë Londra fur tha për këta. Tha dhe këtë shqiptaria, tha këtë e din, tha se kjo është kriminal. I bëhet pyetja i nderumi gjykatës atij, a i konë herë tjetër në lokal të Dibrani, a ke taku Dibranin? Dhe ai deklarohet, thot, jo, te lokali vjetër, ku ja kanë kallë, i kom pas një 17 vjetë, kur im konë një herë. Dhe çuditërisht, ky person pas ka qenë në Kobraciti në moshën 17 vjeçare, dhe pas ka njoft. A thu, pse atër nuk i kanë vjedhë në cek? Dhe pse atër nuk e kanë vrarë, nuk e kanë rreja, nuk e kanë plagos? Ku i njëjti? I nderumi gjykatës jep deklaratën, thotë se Dibran Hoxha ka ardhur me një kerr drejtë te na, në afërsi derës ku ata s'kan pas kerrën. Se unë jam Milvia dhe unë e përsundi që ata janë. Po vazhdojmë, alo. Dhe e pyeti gjykatësia, çfarë kerri tha ka pas? Tha Dibrani, tha atë kujtohet. Po tha, limuzin, kerr tha normal. Dhe shihet në vedje që unë jem konë me foristradë. Që shtatë. Ku i njëjti, thot, ka dalë Dibranin, ma ka qelë derën, dhe kemi bisedu me Dibranin. Dhe pyet, prap gjykatësia, sa ka qenë koha që keni bisedu? Tha ka qenë bajau, tha na i kemi thonë, tha që kujdes shifshe që na kanë bo stafi ytë. Tha ne jemi për Kukësit, mos guxo me bona e marri. Do me thonë që unë edhe pas kam bisedu me ta. A krejt situata përshkruhet me 59 sekonda i nderumi gjykatës. 59 sekonda komplet situata përshkruhet. Çuditërisht, 2 personat që konë në makinë përpara, pikërisht ato 2 personat që po thojnë Dibrani na ka qelë derën, këta po s'kan marrë pluma, po s'kan dhënë kerrin, po s'kan marrë drejtimin ka po s'kan dashur. Dhe prokuroria thot, Dibrani e ka parku kerrin, dhe veni ku e kum parku unë kerrin. Veç deri te ymja, ku është invalidska, prej vendit ku është nal kerri. Deri te ymja i ka minimale, po them unë 20 metra, minimale. Dhe lokali është 40 metra i gjatë. Sipas prokurorës më herët dhe prokurorët më herët, se nuk e fajsoj këto se kjo ka orë që 3 javë. Prokuria është një stacion. Ha. Jo, absolutisht. Pas prokurisë, po. Prokuria thot, Dibrani ka një dhe ka marrë armën mrena. Dhe si mujmë na mi bo bashkë këta, kush nga këta personat më pas ka prit mu me tabëll arma ndorë, veç me prit me një honë. Kur këta nuk e kanë ditë as kur vejas, kur zvejas, kur në rrënjas. Dhe vetë faktit ka dhënë që ky ka një e ka marrë armën. Dhe ka dalë, dhe pas kum folë me ta, pas kum qelë derën, tu jam veç 59 sekonda i nderumi gjykatës. Dhe unë pas kum kryo aktin, pas kum marrë armën, kum dalë, minimalja ve nderumi gjykatës zej, me yrje, me krejt, heqve, 30 tapa nina 30 sekonda, dhe 30 tapa më këty nina 60 sekonda, veç me dalë prap deri aty, e hiq pa shku te parkingi atyne, kërkun heq. Veç me hy me dalë. Janë veç 59 sekonda.
veç ka 30 metrë me gjithë lokalin për zonë. Çuditërisht tash kolega e tij përpara, që të njëjtit ju kun bashkë me shoferin, e dha dëshmin tjetër dhe tha, jo Dibroni, tha s'ka ardhur me kërk. Tha Dibroni, tha ka ardhur në komp. Dhe kur i pyeti gjykatësia prap, mirë tha, ja u ka qel Dibroni dera. Qa ka pas vesh, tha Dibroni? A nuk e di. Dhe di që ka ndodhur e fundit, para se mu mbyll, tha, po tha, mu kujtu. Dibroni tha ka pas tha një jakne me pellush. Pellushi tha nësoj me dhejt, si bishti dhejt me qashtu. Vetëm ata që... Po, pellush. Ndoshta i kujtohet. Nuk po, këto i keni shkru me krejt. Gjithë shka që po flas, e ka thona i keni shkru me. Tha, e ka pas një jakne me pellush. Ku vërtetohet që unë nuk më pas jakne me pellush. Po kalem tash pak të puna prokurorisë. Prokuroria para prake e nderumës tu, para se me dhënë ndërreqje, e tha këtu në seansa, ranë kundërshtim me fjalën e vet, tha 2 minuta tha ka ndodhur ngjarja këtë. A e ka shu 59 sekonda aty tjetrën. Ata kanë thonë që na kanë gjujt në parking dhe prokuroria tha në autostradë. Janë gjetë gjojen. Unë kërkova që me dalë me ngjarjes, kërkova që të vjen edhe polici që ka qenë në dogan, kërkova një ekspert mjekësor dhe kërkova divjarin. Nuk e kam një skenim. Nëse është po një skenim i nderuar me gjykatës, kur vetë është çdo gjë e vërtetuar. Kur unë deklaratën e parë, unë e kam dhënë dëshmi që divjari ka punu. Nuk kam mohu asnjë gjë, që nuk ka ashtu, unë po kërkoj divjarin i kam thonë. Dhe dëshmia me vendin e ngjarjes tu kur unë që pequn i nderumi i skenim, mund të them që i ka 1 vjet e gjys. Unë nuk jem regjizor që i bëj gati filmat për mi bo këtu. Po vazhdojmë tash me deklaratat e Burim Mazreku. Personi në fjalë, 10 minuta përfundoj krejt. Të lutem. Faleminderit shumë, trujt Zoti. I nderumi Burim Mazreku ka deklaru që unë ja pas kum dhënë armën dhe i pas kum thonë shefe se ta bëj mazi sa ata të Shqipnisë që ja kum bë aty ne. A thu që shko mundësi unë e këti mi thonë që ta bëj mazi sa ata të Shqipnisë, kur vrasja është konstatu mas 3 ore, kur unë këta mas nuk i kum pa. Është konstatu, unë im konstacion mas 3 ore që më kanë thonë, domethënë kur më kanë çu mua atje, kanë thonë që është një person i vrarë. Dhe unë këtu ja pas kum thonë. Dhe i njëjti, ja bashkangjes edhe një provë vogël, ku i njëjti thotë, Dibran Hoxha hin me femnën e vet. Dhe vllahun e vet. Me harmë dorë. Dhe është vërtetu që femna eme ka ardhur me kerrin e vet, ka ardhur mas 40 minutave kam rënë aty. Prap edhe një fakt tjetër. Dhe ky person, çuditërisht, prap nuk mund me gjetë i dashur i saj, femnën për me pru këtu me dhënë dëshmi, ky prap e ka gjetë për mi ka thonë hajde me dhënë dëshmi. I dashuri nuk ka mujt me gjetë. Rolandi e pas ka gjetë ky në Prizren. Po. Kur thëshin që nuk po vjen një dëshmitare. Po çuditërisht ky e ka gjetë Burimi. Ky e ka gjetë. Po. E ka gjetë për me ardha ajo me dhënë dëshmi. Ajo deklaroi vetë tha më ka taku Burimi tha, më ka thonë hajde këtu gjë. Prap e njëjta gjë, i njëjti person. Ma ka nal avokatin dhe i ka thonë, avokat, thuj le ta pranon Dibroni se unë i kum pa videot, fotot, kret është ku Dibroni është e vrarë. Unë bashkë me ju dhe me opinionin dhe familjarët e të ndjerit, po kom qef me ditë kush e ka vrarë. Thuj le ta pranon Dibroni se unë i kum pa videot, po që është Dibroni të e vrarë. Dhe unë po kom qef që ajde le t'ja u deklaroj emrin, apo mbi emrin, apo personin kush është, kush i ka pa ata videot, se po du më konë transparent me opinionin, le t'i shohim ata videot ku janë. Të paktën le të kemi një dëshmi. Kur ky thot janë 2 armë lokal dhe më ka qumë i fshek. Dhe të dëmtumit e kanë deklaruar që Jesmiri dhe Rolandi kanë pas armë në dorë, këtu në gjykat, atë shtrohet pyetja kush ma dha armën mu. Prej këtyne të 4 le të qohen le të deklarojnë, pasi pas kumi hune në lokal. Dhe cili prej këtyne le të qohet në kam dhe le të më thot mu që më ka ardhur me më thonë, Dibran, hajde se filani është që ky. Me më qu mu të aj. Me më thonë, filani e ka vrarë këta. Se më ka thonë, hajde se që kjo është filani. Po, që unë me dal me vrarë njerëz në rrugë. Që unë me dal me vrarë njerëz.
me qemë këtu, unë më thonë që unë, kur ku në lokal, dhe kum shkuë të Zyrja, e kum pyet Rolandin, ku është të? I kum thonë, a i ke pa në erë këta persona në lokal? Jo, më ka thonë. Prekojt ishin Shqipnis. Le të më thote që unë ja kum bon që të pytje, tu mi dërzu para. Po të njëjtën pyetje ja kum bon dhe Arbenit. Kur e ka pyet gjykatja, ka thonë, kur ju keni më rri në dogan, kufi, pse nuk ju pa? Nuk ju vreti polici as gjak dhe nuk e vreti as dvramin, tha të paktën gjakin kur e ka fshyrë në pasaport, ku të ka fshyrë në ftyrë, pse se ka pa? Tha e minale rrugës, tha e kumshinje, jemi pasru i kemi ndru ata. Dhe çuditërisht, njëjtën kur e ka pyet avokati mase ka thonë e kumfshin, pse nuk e mur hetusia, me thonë, në çfarë veni jeni nal dhe sa i vonu, që të paktën mu ditë ku e qunë se një njeri dul ndroj shtet, për të cilën po më akuzojnë mu i vrami del në Shqipni. Fjallën për fund e kam e lut gjykatën që të shef gjitha gjonat mirë, nuk po kërkoj lirin, nuk po kërkoj falje, nuk po kërkoj tolerim, as zbutje, veç po kërkoj me ditë, me zbardh rastin, se unë jam i vramë në këtë rast. 270.000 euro investim, mu ka shkatru, imazhi jem u shkatru, liria më është kufizu, lut gjykatën që të shef gjitha, deri në pikën më të vogël për zbardhjen e këtij rastit. Jam gjendje me prit edhe 50 vjet në burg, veç me zbardh këtë rast. Nderuam gjykatës se që 3 vjet jam tu e lujt rolin e topit në fush. Kum ra mes 2 ekipeve që s'janë tu ditë se janë tu lujt, veç janë tu shutun mu. E lut gjykatën që ti mshon pipit i ka zënë që kjo lojë ka përfundu. E këta 2 ekipet janë hetusia dhe prokuroria, që gjykojnë dhe paragjykojnë një person në të kaluman e tij. Nuk flasin për faktin, ju falenderit për fjalën që më dhat. Falenderit, Zoti ju rujt, kaq. Kështu, shkak se klasifikacioni ngarkuar, do të bëjmë një pauzë për 10 minuta, vazhdojmë. Gjatë shikimeve që u bajtë para këtij trupi gjykus, ku administruan prova të mjaftueshme, konsideroj se pa më dyshje është vërtetuar se veprimet e akuzuarve janë manifestuar të gjitha elementet e veprave penale, ashtu siç janë përshkruar në akuzën e lartë e së cekur. Se veprimet e akuzuarve janë manifestuar elementet e veprave penale, u vërtetua vendshëm nga numri provash, por një gjendje të tillë faktike është vërtetuar shumë qartë nga deklarata e dëshmitarëve e palëve të dëmtuara që kanë dhënë deklaratë në hetuesi të veçantë. Nga deklarata e Rudgen, kërkoj falje nëse nuk më ia thon emrin sakt se ka një emër bukur komplikuar dhe Arben Basha, është vërtetuar se është dhe nuk është fare kontestuese se një orë pas qëndrimit në lokal ka ardhur të përleshja në mes të dëmtuarve dhe punëtorëve të lokalit. Pasi që të njëjtit nga kamarieri, tani akuzuari Roland, ka marrë fakturën në vlerë për 400 euro. Kjo nga si dëmtuari Rudgen deklaroi, Arbeni ka qenë në banjë, Rolandi ka sjellë fakturën 450 euro për të rrugota gjend. Erdhi Jesmiri dhe filloi të nxiste situatën. Pra, i kemi 2 deklarata të dëshmitarëve, të dëmtuarve të cilët janë dhënë në hetuesi të veçantë. 2 deklarata të cilët i kanë dhënë ta dëmtuar në hetuesi të veçantë janë gati identike. Çka do të thotë se të njëjtat e kanë treguar realitetin në lidhje me ngjarjen ditën kritike para se të ndodhte vrasja e tani të dëmtuarit që është kryer nga akuzuari Dibran Hoxhaj. Të njëjtat e kanë përshkruar në mënyrë të saktë, në mënyrë precize, si ka ndodhur vrasja, si ka ardhur, çfarë kanë pirë, sa ka qenë shuma që kanë kërkuar dhe cila është arsyeja që kanë filluar për kjo përleqje në lokalin para se të ndodhte rasti i vrasjes. Pas parasysh faktin se 2 deklaratat janë identike, të marrën nga 2 palët e dëmtuara, kjo prokurori konsideron se mjaftueshëm e kanë sqaruar si ka qenë situata dhe në çfarë mënyre ka ardhur deri te rasti në fjalë. Përveç të dëshmive të dëshmitarëve, përveç të palëve të dëmtuara që kanë dhënë për dëshminë e tyre në procedurë të hetuesisë veçantë, sikur se në procedurë paraprake, por edhe para këtij trupi gjykus janë dëgjuar dëshmitar të mjaftueshëm, të gjithë është sqaruar një situatë, një gjendje faktike, siç është përshkruar në akt akuzën konkrete. Sepse kemi edhe deklaratën e dëshmitares Alketa Sadiku, e cila ka dhënë edhe në paraprakisht në prokurori speciale,
dhe cila ka tregu se si ka qenë ndalltare në atë lup, e njëjtë ka dëshmuar, ata kanë se si ka ardhur deri te fillimi i këtij konflikti. Dëshmitarja s'qaron. Ata kanë filluar që ta pagojnë faturën dhe thirrën kamerierin. Aty filluan të shtyhen puna e fakturës. Pastaj kanë dalë jashtë hyrjes. Pas tyre ka dalë edhe kamerieri Rolandi, njëri nga Shanku dhe një person me mustaqe i dop Ismiri, nuk e mbaj mend. Pra, është kjo dekrata dëshmitar që vazhdon tutje, e cila vazhdon në tërësi që ka përshu njëtë sikurse që ka përshu edhe palët e dëmtume. Situatët se si ka ndodhur përleshja në lokal e që vërtetuohet në tërësi se përleshja në lokal ka ndodhur për shkak se palët e dëmtuara kanë hezituar që ta pagujnë fatura e cila ka qenë 450 euro në shumën për 450 euro. Dëshmitë e njëjtë nga e cila vërtetuohet gjendja faktike kanë dhënë edhe dëshmitar tjerë. Por, nga kjo dëshmitare, sikurse nga dëshmitarët e tjerë, por edhe nga vetë akuzuari Dibran Hoxha, vërtetohet se në momentin që ka ndodhur kjo ngjarje brenda lokal, në atë moment Dibran Hoxha nuk ka qenë prezent. Njëtë situatën e njëjtë ka përshkruar në procedurë paraprake, po edhe pra këtij trupi gjykues, edhe dëshmitarët e tjerë të cilën dëshmuan lidhje me çështjet dhe me ngjarjet që mendoj se është çarruar mjaftueshëm se si ka ndodhur përleshja në lokalin derisa në atë lokal nuk ka qenë i akuzuarit Dibran ende. Por, prova tjera materiale të cilat janë të mjaftueshme dhe janë të shumta, përveç dëshmive të dëshmitarëve konkret që kanë qenë në atë prezent, që kanë qenë në lokalin ku ndodh, janë të siguruar dhe prova, videoqëzime dhe raportet policisë që janë marrë në për lokale të ndryshme, të cilat në mënyrë të mjaftueshme e vërtetuan edhe në momentin edhe të cilat në mënyrë të mjaftueshme e vërtetuan se në momentin e ndodhjes së këtij aksidenti ku ka qenë i akuzuar tani Dibran Hoxha. Nga kamerat, të cilat janë prezantuar para këtij trupi gjykues, së bashku me fotodokumentacionin, vërtetohet koha kur është nis Dibrani, rrugën e ka kaluar që është përshkruar në atë akuzë, momentin kur ka ardhur deri te lokali Kobra City dhe në mënyrë të saktë është përshkruar koha kur ka ardhur, ku është takuar me të dëmtuarit dhe sa kohë kanë qëndruar veturat në parkim të lokalit Kobra City. Andaj, të nderuar trup gjykues, nuk ka asnjë dilemë se veprën penale të vrasjes e ka kryer, vrasjes së rëndë, e ka kryer i akuzuari Dibran Hoxha. Sepse vrasjen e kryer nga Dibran Hoxha është argumentuar me prova të mjaftueshme materiale dhe formale dhe vrasja nga ana e këtij akuzuari është kryer në mënyrë mjaft të vrasht, në mënyrë të cilën e kanë përshkruar edhe dëshmitarët e tjerë se në momentin kur i njëjti ka hyrë në lokal, nuk i ka interesuar fare arsyeja e shkaktimit të konfliktit. Vërtetohet nga dëshmitarja e cila paraprakisht e njofton të akuzuarin Dibran Hoxha se ka ndodhur një tollovi në lokal dhe njëjti i lajmëron se është duke ardhur. Në momentin kur i njëjti ka hyrë në lokal, fare nuk i ka interesuar çfarë domi u shkaktuar, cila ka qenë arsyeja që ka ardhur te përleshja. Por më njëherë ka marrë armën dhe në mënyrë mjaft të vrasht ka dalë nga lokali dhe ka shtënë në drejtim të palëve të dëmtuara, tani që në këtë rast e kemi edhe të ndirin disa cengun. Por, gjuajtja e tij në armë në drejtim të palëve të dëmtuara në asnjë mënyrë nuk ka pas për qëllim apo nuk kanë pas raporte të mëhershme. Por, vrasja e tij na ka qenë me qëllim që njëti ta tregon forcën, duke pas parasysh se njëti gëzon një popularitet jashtëzakonshëm, kanë njihet si Cobra King dhe i njëjti ka pas për qëllim që me këtë vepër të tregoj forcën edhe ndaj personave të tjerë të cilët nuk i binden urdhrave të tina. Andaj, kjo vrasje vërteton këto provat të cilat janë administruar, vërteton shumë qartë se njëti paraprakisht nuk ka pas raporte me palët e dëmtuara. Po ashtu, provat të cilat janë siguruar e tregojnë
se dhe të akuzuarit e tjerë kanë kryer veprat penale, me largimin e provave që cilat kanë manipulu me qëllim që të pengojnë një proces gjyqësor i kanë manipulu prova siç është DVR-i. Nuk është as pak kontestuese, se dhe vetë të akuzuarit kanë treguar se kanë marrë pjesë në rrahjen e cila ka ndodhur paraprakisht, para se të lajmërohet në lokal i akuzuarit Dibran. Kështu që pjesa e vepra penale të cilat ka të bëjë me pjesëmarrjen në rrahje dhe manipulim të provave janë siguruar dhe janë vërtetuar nga të gjithë dëshmitarët të cilët kanë qenë prezent para këtij trupi gjykues, sigurisht që kanë qenë prezent edhe paraprakisht në prokurori dhe në polici. Andaj nderuar trup gjykues, ty pas parasysh se kemi të bëjmë me një vrasje të kvalifikuar në formën e kvalifikuar se Dibran Hoxha ka kryer këtë vepër penale me qëllim që ta privojë tjetrin nga jeta, domethënë ka ekzistuar dashja direkte, padyshim ka vepruar me dashje në vrasje për kryen e vrasjes në rrethona posaçërisht të nënda. Kjo vërtetohet nga mënyra e kryerjes ku me dashje ka vënë në rrezik jetën një ose më shumë persona të tjerë, ndërsa vrasja është kryer nga motive të urta. Por akuzuari Dibran ka qenë i vetëdijshëm për rrezikshmërinë e veprimit dhe mundësinë e shkaktimit të pasojave dhe është pajtuar me një situatë të tillë. I akuzuari Dibran Hoxha ka gjuajtur ngarmë gjysmë automatike në drejtim të veturës, në të cilën ishin të dëmtuar, duke ditur se brenda veturë gjenden 3 persona. 4 plumba të shkrepur kanë godit avtometrin, ndërsa të dëmtuar kanë qenë vetëm dëmtuar të tjerë kanë qenë vetëm disa metra larg viktimës Visar Cengu. Pra plumbat e shkrepur kanë mund ta godasin shumë lehtë dhe t'ia marrin jetën dhe ndër personi tjetër brenda veturës. Por pandem Dibran Hoxha që nuk i ka interesuar fare. Ka qëlluar 4 herë duke mos ditur sa njerëz do të mbeten të vrarë apo të plagosur, dhe është pajtuar me atë situatë. I akuzuari ka kryer vepër penale në mënyrë jashtëzakonisht pa skupull, të dhunshëm, pa asnjë fjalë, bisedë apo shpjegim, ka qëlluar në njerëz pa njohur. I akuzuari dritan natën kritike fare, nuk ka shfaqur zemrën në asnjë dëshmitar i vetëm këtu para këtij trupi gjykues, pas në polici dhe në procedurë paraprake, nuk ka deklaruar se ai panderi ka qenë i shqetësuar, as i revoltuar. Reagimi i tij ka qenë i llogaritur, gjatë i pa kompromis. Njëkohësisht ka qenë ekstremisht i ashpër. Për ta kuptuar një reagim të tillë, të njëjtit, është të nevojshme që të merret parasysh personaliteti i tij. I panderi ka gëzuar një lloj populariteti jo vetëm në Kosovë, por edhe më gjerë. Ka qenë shumë prezant në rrjetet sociale, duke paraqitur se person shumë i fuqishëm, për armiq, kobër për armiq, qenë për miq. A vazhdimisht e rrethuar me djem të rrezikshëm, me vetura me shenja Cobra King, i mbushur me ari. Kretë kjo, siç është edhe theksuar, dhe është theksuar në këtë akuzën, e cila është objekt i këtij gjykimi. I akuzuari ka vepruar pa dilema të vogël, pa hezitim, qetë, i armatosur me 2 pistoleta, kanë nxituar të qëlloj 4 herë në detim të autometit dhe dëmtuar, që po iknin të paarmatosur dhe të pafuqishëm. Niveli i treguar i gjaktësisë dhe sigurisë së qëllimit për ta kryer vrasjen dëshmon për planifikimin dhe mungesën totale të ndërgjegjësisë dhe konsideratës. I pandehuri, këtë vepër penale ka kryer bindur për fuqinë e tij dhe nevojën për ta ruajtur atë fuqi që ai kishte. Të dëmtuarit janë dëshkuar ekskluzivisht në emër të lëndimit të tij personal, të shkaktuar nga fakti se të njëjtit e kanë gjetur guximin me kundërshtuar faturën dhe të shkaktojnë dëm material në lokalin e tij. Pra, të njëjtit janë dëshkuar pikërisht për faktin se kjo procedurë se është lëndu, se dikush ka guxuar të ka marrë guxim si t'ia kthej dhe mos të paguaj faturën në lokalin e tij apo të shkaktoj dëm. Është e qartë se akuzuari këtë ka përjetuar si fyrje personale, që sipas kuptimit të tij, realitet duhet të dënohen të gjithë ata të cilët e lëndojnë të njëjtin. Kjo dëshmon me faktin se ai nuk janë njohur të dëmtuarit më parë, nuk ka pas mundësi të di vlerën e dëmit material, sepse nuk ka pas kohë e as dëshirë të vlerësoj gjendjen e lokalit paraprakisht. Nuk ka pyetur fare si ka ndodhur konflikti, kush e ka fajin, a shkaktuar dëm apo jo, po më mirë ka marrë armën dhe ka shtënë në drejtim të viktimës, palë të dëmtuara. Pra kryerja e veprës penale të vrasjes në rastin kroket ka qenë
demonstrim i fuqisë, pakëshmërisë dhe dërgim i kërcënimit edhe për të mbijetuarit, por dhe personat të tjerë që të armën, çka i pret nëse kundërshtojnë sadopak këtë person. Është e pamundur mos me qenë motivet e ulta në mbrojtje të pa kompromis, pa kufi në çdo kohë të imazhet që i panderi e kanë ndërtuar për veten e tij, shoqërinë e tij dhe mbrojtjen e interesave të tij pasurore. Ndërsa i nderuar trup gjykues, prova tjera të cilat do administruan dhe për atë panderut e tri tregojnë qartë se në veprimet e të panderutve të tjerë, si Roland Susuri, janë manifestuar elementet e vepra penale siç përshkruan ata akuzë, sepse njëjti është kujdesi që largojnë DVR-in në kamerat e lokalit, të cilat kanë regjistruar ngjarjen. Natën kritike, kamera 2, e cila inqizon parkingun e lokalit ka funksionuar pa problem. I akuzuar Dibran Hoxha Mandej, profilin e tij në Instagram ka postuar foto ku shihet dëshmitari Kujtim Gashi duke bërë ujë në parkingun e lokalit. Pamja e dëshmitarit në atë foto është identike me pamjen e momentit të arrestimit të tij, disa orë më vonë. Andaj, nga raportet dhe analizimi i kamerave, vërtetohet qartë se këto kamera kanë qenë në funksion, por dhe nga dëshmitarët vërtetojnë faktet që kamera kanë punu, sepse dëshmitarja deklaron Hasime Idrizi. Këtë e kemi parë në monitor kur personi me trup të gjatë nga Shqipëria ka hyrë me vrak në lokal. Pra, dëshmitarët dhe kjo dëshmarët të tjerë deklarojnë se kamerat kanë punuar, kanë qenë funksionale. Se kanë punuar kamerat deklaron Jetmir Badallaj, e dim të gjithë se kanë qenë funksionale. Ky veprim i kundërleshëm i të akuzuarit Roland u vërtuar në tërësi nga deklarata e dëshmitares Alketa, e cila deklaroi: natën kur kanë ndodhur kjo ngjarje, këto kamera kanë qenë duke punuar aktive. Erdhën policia ku i pam përmes kamerave të sigurisë lokale. Do thotë, vetë deklaron se përmes kamerave të sigurisë lokale e ka parë kur kanë policia. Në momentin që i pam policin përmes kamerave, Rolandi e tërhoqi DVR në kamera dhe futi në xhep. Pashkim deklarata dëshmitare se cila përveç materializohet me provat e tjera, por dhe me deklarata dëshmitarëve të tjerë të cilët e vërtetojnë bindshëm se kamera kanë punuar dhe DVR-i është marrë pikërisht nga Rolandi. Po ashtu, fakti se pandiru Roland e ka fshirë DVR-in e kamerave e ka përfumuar edhe i pandiru Jetmir Badallaj, është hequr para se të vinë policia. Dhe pasi që janë dëgjuar krismat dhe jam i bindur se DVR-in i ka incizuar krismat e armëve. Unë ja kam parë DVR-in në dorë Rolandit, para derës në zyre. DVR-in e ka heq, pasi është larguar Dibrani. Pasi që tha në ta pastronin lokalin. E kam parë Rolandit që ka marrë DVR-in e kamerave nga zyra dhe është larguar nga lokali. Pra, jam do të dëshmi të disa dëshmitarëve të cilët padyshim e vërtetojnë veprimet e të pandeut Roland. Por edhe vetë akuzuari Roland është larguar i pari, në deklarën e tij ka deklaruar se është larguar i pari nga lokali Kobra City, në kohë kur policia ende nuk ka pas informata për vrasjen që ka ndodhur në atë vend, dhe këtë pranon edhe vetë, pasi që njëri ka deklaruar, pasi kam pastruar lokalin, e kam pyetur policinë se duhet të jap ndonjë deklat, a mund të largohem. Ata më thanë, nuk kemi punë me ty, mundesh me shku. Pra, është bëhet fjala kur fillon me largu policia, po policia fillimisht se qeni dishën para këtij trupi gjykues është vërtetu se nuk kanë qenë të informuar se në këtë rastin konkret ka pas armë, është vrarë dikush, mirë kanë shku për shkak të kanë dëshuar për vepra penale shkaktim të rrezikut të përgjithshëm. Andaj për këtë arsye edhe kanë thonë Rolandit që shkon sepse nuk kanë pasur punë konkretisht me të. E gjithë kjo pra dëshmon si pandeu Dibran Hoxhaj ka qenë i vetëdijshëm se ka kryer veprën e rënë penale, ashtu që kanë tentuar të shkatrojnë provat dhe të shmangë përgjegjësinë penale. Provat e tjera treguan pa fare dyshime se akuzuar Roland dhe Dori Mazleku i kanë fshehur objekte që mund të konsiderohen ndër më të rëndësishme për sqarimin e gjendjes faktike. Arma e cila është kryerfasja dhe pamjet nga kamera. Këtë kanë bërë para ardhes policisë, me qëllim të pamundësimit që këto prova të përdoren në procedurën gjyqësore penale, plotësisht të vetëdijshëm për rëndësinë e tyre për sqarimin e gjendjes faktike. I akuzuari Roland veprën e ka kryer me vetë iniciativë, ndërsa i akuzuari burim me kërkesë pandeu Dibran, sepse njëtë ka planuar edhe vetë se me kërkesë Dibran Hoxhës e ka pastruar lokalin dhe ka larguar këto prova. Po ashtu dhe veprat penale të cilat janë përcaktuar në këtë akt akuzë, padyshim se nga provat, nga raportet të dëshmitarëve, në tërësi janë vërtetuar
si kurse është përshkruar në gjendje faktike në akt akuzën në fjalë. Faktet se të akuzuarit Roland Zuri, Jesmir Badalla e Arben Veza kanë marrë pjesë në rrahje, kanë rrugë armët, respektive shkopin e bejsbollit, ka prova bindse të mjaftueshme dhe ato prova janë të numëruara në kapitlet në akt akuzë, konsiderohet se nuk ka as pak dyshim se të njëjtit kanë pas për qëllim që ndaj të dëmtuarve tani të ndjerit visa ta krijojnë ndjenjen e rrezikut, sepse të gjithë dëshmitarët kanë pohuar se rrahja në mënyrë ka qenë serioze. Këtë e ka dëshmu edhe dëshmitarja Angela Hasani. Por nga vetë pamdehurit, nuk është kontestuese se në atë lokal ditën kritike ka ndodhur rrahja. Andaj konsiderohet se provat që janë siguru dhe administru para këtij trupi gjykus, ato të cilët janë përmendur në këtë fjalë përfundimtare, por edhe ato të tjera të cilat u administruan, pa më dyshje vërtetuan veprimet e të akuzuarve, tek të cilët manifestohen të gjitha elementet e veprave penale të përshkruara sikurse në akt akuzë. Andaj, e nderuar trup gjykus, meqense në veprimet e të akuzuarve u vërtetuan bindshëm se janë manifestuar elemente e veprave penale, propozoj që duke marrë parasysh faktin se akuzuari Dibran Hoxha ka prirje për kryen e veprave penale. Kjo prirje për veprave penale vërtetohet se edhe më parë ka qenë kryes e veprave penale. Ka 17 aktgjykime të formës së prerë. Po ashtu në mënyrë mjaft të vrasht e ka kryer këtë vepër penale. Propozoj që duke marrë parasysh të gjitha këto fakte të akuzuarit, të shpallni fajtor, të shqiptoni dënim se është parafarë me kodin penal të Republikës Kosovës, duke pasur parasysh faktin se të njëjtit janë përgjegjës për kryen këtyre veprave penale, nuk ka asnjë rrethon që të njëjtit i përjashton nga përgjegjësia penale, propozoj që gjatë shqiptimit të dënimit të vlerësohet rrezikshmëria shoqërore e kësaj vepre penale, pasoja që shkakton me këto vepra penale për shoqërinë janë jashtëzakonisht të dëmshme, si dhe propozoj të konfiskohen qendrat që janë konfiskuar në vitin të XPP-s, ndërsa ndërrum trup gjykus vetëm 2 fjali në vazhdim kësaj fjale përmbajtje në formë të shkruar. Dua të shtoj se pas parasysh se trupi gjykus ka posedon me të kaluarën kriminale të gjithë akuzuarve, propozoj që të pas parasysh këtë evidencë gjatë shqiptimit të dënimit, ta konsideron si rrethon rënduse, pas parasysh fakti se të njëjtit janë përsëris në vepra penale, secili prej tyre edhe më herët ka aktgjykim të formës prerë, andaj pas parasysh të gjitha këto, të njëjtit të shpall fajtor dhe t'ju shqipton dënim, të pas parasysh pasoja që është shkaktuar me këtë vepër penale, rrezikshmërinë shoqërore së veprës penale dhe të dënon sipas kodit penal të Republikës Kosovës. Padyshim se datat i shqiptimit gjyqësor është vërtetuar plotësisht teza e akuzës dhe në minusit të akuzuarve. Për disa vepra penale të cilat i akuzon prokurori i shtetit, edhe si përfaqësues i familjes së dëmtuar, i bashkangjitur ndjekës penale dhe e mbështeti prokurorin e shtetit. Bidim, sigurisht që kam nasa për çështje teknike, nga se nga shkesat e lëndës ndoshta, po të thojza, ka pas vend që ndaj Dibran Hoxhës të shtohet një vepër penale të vrasin në tentativë ndaj Rudger Shehu, nga se ka rezultuar se mas para shkepor në drejtë ti, por pse ka mërtja është çështje e organit ndjekës, nuk pretendoj, nuk ta luaj rolin e prokurorit, por bine ime profesionale është kjo. Sa i përket të akuzuarve të tjerë, për veprat penale që sot janë akuzuar dhe Dibran Hoxhës, megjithatë me prova personale apo verbale dhe ato materiale janë vërtetuar padyshim gjatë këtij shqyrtimi gjyqësor. Kjo është vërtetuar mbi bazën e gjendjes faktike me provat dëshmitar e dëgjuar, të cilat kanë përshkruar të ngjarjen e notës kritike dhe rrethonat që kanë rrjedhur gjatë
ati momenti. Prej momentit kur është kriju pa kuptimësia rreth pagesës së asaj fature dhe konflikti që ka rrjedhur të dëmtuarit dhe ardhes së Dibran Hoxhës në vendin e krimit dhe përdorimin e armës dhe rrethana që i ka siguruar armë në momentin kritik nga lokaleve hoteliere me ndihmën e të akuzuarve të potencuar në fjalën timtare edhe prokurorit të shtetit edhe time. E ndëruar gjykatë, tana provat që janë administruar në këtë shërtim gjyqësor qojnë në drejtim të plot të kryerjes së veprave penale me të cilat janë akuzuar të akuzuarit për shqipi dhe Dibran Hoxhës deri në të fundit. Sa i përket mbrojtjes së të akuzuarve, konsideroj se të gjithë kanë dhënë një mbrojtje të tillë të cilat kanë pretenduar që apo kanë menduar të ikin veprimin inkriminuese. Provat që janë administruar tregojnë se në veprimet e tyre inkriminuese formohen të gjitha elementet e veprave penale të cilat janë edhe sot objekt i kësaj akuse dhe në fjalën përmbytare. Asnjë element tjetër eventualisht të mbrojtjes që është pretenduar gjatë këtij shërbimi gjyqësor nuk kanë vërtetuar. Të gjitha i kanë kryer me qëllim, me dashje plot dhe me bindje se janë duke vepruar në mënyrë të kundërshme. Prandaj, mbrojtja atyre ka dështuar gjatë të shërtimit gjyqësor për të vërtetuar të kundërtën e akt akuzës. Në këtë drejtim, i propozoj trupi gjykues që sa i përket mbrojtjes së akuzuarve, mos ia fal besimin nga se provat tregojnë në drejtim të kryerjes së veprave penale që në objekt e akt akuzës. Në anën tjetër, fakti që pas Dibran Hoxhës të tjerë të mbrojnë dhe heshte, tregon për mendimin tim se nuk kanë pas dëshirë të ballafaqohen këto në drejtim të akuzuarit kryesor Dibran Hoxhës. Për shkak të veprimit që i kanë ndërmarrë mes vete gjatë kryerjes së veprave penale. Jo rastësisht në këtë shqyrtimin fillestar këtu, ai akuzuari Dibran Hoxha i drejtohet njëri nga të akuzumit, duke akuzuar se ja kanë mshirë devjarin dhe do të ketë punë me të. Kjo nuk shëndon. Kjo ka qenë inskenim i të akuzuarit kryesor Dibran Hoxhës, që eventualisht se s'ka pas devjar. Kamerat e zhduk, provat e zhduk, si që vërtetuar edhe gjatë kësaj shërbimi gjyqësor. Sa i përket kalues kriminale dhe rrethana që gjykata duhet t'i ketë parasysh me rastin e shqiptimit të dënimit. Ndërmjet gjykatë. Siç e thash, sot kemi pranuar nëse marrë karakteristikat përkatësisht dosjet penale që kanë kryer akuzuar të vepra të tjera penale. Prokurori i shtetit e tha se akuzuari Dibran Hoxha me gjykim të formës së prerë është dënuar për 17 vepra penale. Nëse si më gabim, unë që shënimrova fizikisht më për ndalën 19. Kërtoj falje nëse më gabim. Madje, prej tyre 4 herë është dënuar me dënim me kusht. Karakteristikë kryesore del se në vitin 2007 është dënuar me dënim me kusht, për të vazhduar në vitin 2019 me dënim me kusht. Çka do të thotë kjo? Gjykatat respektive, cilat kanë shpallur fajtor, asnjëherë nuk e kanë pas parasysh politikën dëshkimore si përsërisje veprave penale. Unë besoj që ky trup gjykues do t'i ketë parasysh të gjitha këto. Madje nuk ka zhvilluar as procedurë spakti sipas dhomave që kemi se është revokuar ndaj dënimit me kusht. Nëse ka pas hapësirë kohore që edhe kjo punë procedurale të kryhet. Po ashtu, edhe ata akuzuarit të tjerë del se kanë dosje kriminale. Vje fjala, Roland Susuli është dënuar me burg me 3 vjet me kusht në vitin 2020. Dhe në vitin 2022 është dënuar me dënim me gjuhë. Pra, sikur i ka nisur thojza gjykata respektive që ka shqiptuar këtë dënim. Vënë se këtë politikë dëshimore këtë tjetër. Sa i përket akuzuarit të Benvezaj, del se është dënuar 3 herë për vepra penale. Një herë dënuar me dënim me kusht në vitin 2007, prapë me dënim me kusht në vitin 2019. Sikur rezulton në thojza një amnisti e gjykatës ndaj të akuzuarve. I akuzuari Ismail Vadalle, po ashtu, rezulton se është dënuar 3 herë me vendim të formës së prerë, në vitin 2010 me dënim me kusht, ndërsa po ashtu në vitin 2021 ja shqiptuar dënim prej 69 ditë burg. Nuk shkon sigurisht është me dënim efektiv.
përveç Varim Mazrekaj, të gjithë që nuk ka dosje kriminale, si pas finikurë materiale, dhe gjithë të tjerë kanë kaluar kriminale. Edhe njëherë, shpresoj, dhe jam i bindur se këtë trup gjykues gjithashtu do ta vlerëson këtë çështje penale, duke përvojëzuar të njëjtin trup gjykues që shkon fajtor edhe të dënon në klasë ligjit. Faleminderit.